Përmbytjet e lumit Vjos në fshatin Bishan kanë lënë pas dëme të shumta materiale. Banorët e këtij fshati thonë se ende nuk e kanë marrë veten nga vërshimi i ujit të lumit. Ata janë ende duke pastruar baltën dhe mbetjet e shumta të lëna nga ujërat e lumit në tokat bujqësore. Dëmet më të shumta në parcela të mbjella janë të parikthyeeshme, ato janë të dëmtuara dhe mundi i fermerëve ka shkuar dëm. Banorët e këtij fshati thonë se vërshimi i ujit ishte shumë i shpejtë dhe nuk mund të parashikonin dhe të bënin prita. Grupet e punës së vlerësimit të dëmeve kanë shkuar në terren, por thonë se dëmshpërblim do të marrin vetëm ata që ende kanë prezencë uji në tokat bujqësore. Jo, në familje nuk pam të shtëpia, pam në tokat që keshim miell me elb, hasëll edhe jonxhat këto. Sa shkon dëmi? Shkon vërueshëm? Po është 12 dilim, ata erdhë pardje kur kanë ardhur dhe thanë që do vlerësojnë vetëm ato që kanë ujë. Të tjerat Po ju i kishit në ujë? keshim ja 3-4 dilim, të tjerat nuk i kisha, janë këte, na varjojnë. Po, dhe ato që ishin në ujë do të mësojnë? Kështu thanë, të thënurit me të dhënë janë qik larkë me njëra tjetër, nuk korrispondojnë. Kështu thanë, kështu themi. Ashti, na gjenjen, do gjenjemi edhe neve. Sipas banorëve të fshatit Bishan, ekspertët e vlerësimit të dëmit kanë shkuar në të gjithë zonën, por ata thonë se do të vlerësojnë dhe shënojnë si të dëmtuara vetëm të mbjellat bujqësore që janë në tokat me prezencë më të madhe të ujit. Fshati Bishan regjistron dëme në përmbytje sa herë që vjosa del nga shtrati. Banorët nuk e mohojnë dëmshpërblimin e marrë në vitet e mëparshme. Po si na kemi pas shumë, na shput brenda në shtëpi, po si vjet shpëtuam, për na nderoi Zoti, nuk e di si të themi. Se plasi këtu e gjuate në Bishan. Po më përpara keni patur dëmshpërblim, keni marrë apo? Më përpara edhe kemi marrë, pse ta mohojmë, ato që ishën donë, kemi marrë. Tani? Pra dhe kësaj radhe ju bëri dëme, Vjosa? Na bëri në toka, te toka, se s'kam pse gënjej, në oborë nuk na erdhi. Nuk na erdhi, në toka po. Kanë ardhur e panë grupet? Kanë ardhur vetëm për tokat. E kanë parë? Po. Dhe kanë bërë procedurat? Kanë bërë procedurat, më thanë se usisha, më tha krye plaku që do vlerësonin vetëm ato që kanë ujë. Të tjerat nuk i vlerësonin. Që kanë ujë aktualisht? Po, po. Po dhe ju keni patur ujë, pavarësisht se është tërhequr ujë? Po nuk quhen thanë ata. Po a keni dëme ju keni? Po si o s'kemi, ne kemi, Po pse nuk kam, shuhen? po kështu thanë ata të bujqësisë. Se ty nuk të riportoriet më apo jo? Po ato uji në për kanale s'ka i ka koma në ujë, ato kalën baltën, edhe kështu e lënë ata. Dëmet më të mëdhaja në familjet e fshatit Bishan janë në tokat bujqësore. Procedurat janë bërë për dëmshpërblim dhe ata shpresojnë në një vlerësim të drejtë. Së paku banorët pretendojnë të marrin vlerën e të mbjellave pa pasur parasysh dëmet e tjera në mure, në gardhe apo në mjete bujqësore. Thënia se dëmshpërblim do të marrin vetëm ata banorë që i kanë tokat ende në ujë nuk duket e drejtë për banorët, pasi dëmtime ka patur edhe në të mbjellat e tokave ku uji është tërhequr më herët. Një pjesë e tokave të Bishanit ende ka prezencë uji, ndërsa pjesa tjetër e tokave të përmbytura janë të mbuluara nga balta.